Ndodhemi në ambientin të ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve të Durrës, këtu janë stacionuar 700 votimi, megjithëse ka kaluar vetëm një orë nga fillimi i procesit zgjedhor, siç duket ka fluks votuesish, të cilët janë drejtuar këtyre qendrave. Aktualisht nuk janë paraqitur probleme, të paktën referuar kryetarëve apo antarëve të komisioneve zgjedhore. Deri tani në rregull është situata, po presin votuesit të radhës, ato që kanë ardhur kanë marrë punë. Rregull gjithë. Ka krijuar problem fakti që është protokolli i sigurisë për tu zbatuar sot? Jo, nuk është ndonjë problem. Çdo gjë në rregull. Edhe me pajisjen. Pati një problem fillim të asaj, gjë që e bëm procesin verbal manualisht, dhe tani jemi në rregull, kemi vazhduar procesin e votimit, kemi dërguar dhënat te KQZ-ja dhe presim votuesit. Procedura ka filluar në rregull, në orën 7 të mëngjesit sipas kritereve ligjore. Janë bërë gati materialet, është bërë gati ambienti dhe kemi filluar dhe po procedojmë normalisht. Pjesëmarrja vazhdon në rregull, zbatohen parametrat të vendosur nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Votuesit paraqiten me radhë, zbatohet procedura, votojnë dhe vazhdojnë të lirë. Shumë mirë. Pa ti me kula, këtu ku të dhe shenja. Këtu, emër, bjerë, më firë. Ose vedë më firë, më si të rëshem. Këtu të bjerë, ojë. Këtu të këtu mërë, ojë. Procesi zgjedhor ka filluar në orën 7, brenda gjitha rregullave dhe procedurave ligjore dhe po shkon jashtë më së miri. Njerëzit po votojnë me radhë, të qetë, pa asnjë problem. Ka qenë probleme zbatimi i protokollit sigurisë? Absolutisht jo. Relativisht nuk kemi pas probleme. Qytetarët janë prezantuar me maska, gjithë komisionerët janë me maska, ashtu edhe veshgusit, kështu që çdo gjë në rregull deri tani. Ju votuat? Po. Si shkoi procesi? Më pëlqeu. Qet më qet, dorë që është i qet më lal. Po mos ket politikan bëhet më qet. Po të mos ket politikan bëhet shumë më qet. Dorë që ka një traditë të mbetur nga koha e nderit. E tregojnë si Barcelet, un jam edhe i vogël e kam jetuar kohën e nderit. Erdhën, bën propozuan për deputet filonin. Vini me çindoni, thonë. Dorçakët. Kur shkun Shkodër, thonë, partia punës dhe. Shkun Lort, na bëjnë çik biografinë. Hez vjen ato qeti. Pra betoni që do shkoj qeti gjithë. O dash Zoti aman, vetëm qetësinë duam. Inshallah do Zoti të jetë qetë për gjithë se janë njerëz. Të gjithë ai që gabon njerëz. Inshallah. Shqipëria do fitojë.